Kisha e shëndëllis në fshatin Buhal të rrethit të përmetit, po i nënshtrohet një ndërhyrje emergjente në çatin e saj pasi ndodhi në gjendje të shkatruar duke rrezikuar dhe shëmbjen. Drejtori i trashëgimisë kulturore në qarkun e Gjirokastrës Artis Duka bën me dije se pas miratimit të projektit në Këshillin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore dhe Materiale, ditën e hënë ka nisur punime duke filluar me heqjen e rasave të gurit dhe ngritjen e skelerisë për vijimin e punës me pajantimin dhe heqjen e elementeve të çatis, trarve dhe mahive. Aktualisht, jemi duke ndryrë në qytetin e Përmetit, në bashkinë e Përmetit, në kishën e fshatit Buhal, kishën e Shëndëllis. Pas një miratimit i projektit për një ndryrje emergjente në çatin e kësaj kishe, e cila ishte totalisht e degraduar, ditën e hënë, Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore filloi ndryrjen për restaurimin e kësaj çatie dhe për marrjen e masave për evitimin e shëmbjes të çatisë të kishës fshatit Buhal. E ndërtuar në gjysmën e 2 të shekullit të 11 dhe në gjysmën e parë të shekullit të 12 dhe rindërtuar më pas në shekullin e 17, kisha e Shëndëllis është objekt kulti i shpallur monument kulture i kategorisë së parë. Ndërkohë, sipas zotit Duka, një tjetër objekt që do t'i nënshtrohet restaurimit do t'jetë dhe ura e katiut në fshatin Bënj pasi ka dëmtime në shpallët e saj dhe përbën rrezikshmëri për vizitorët. Edhe urën e fshatit Bënj, e cila është miratuar projekti i ndërhyrjes së kësaj dhe po presim për të kryer investimin për shkak se ura paraqet një rrezikshmëri në një nga shpatullat e saj. E ndërtuar e gjitha në Gur në vitin 1700, ura e Katiut ka statusin e monumentit të kulturës dhe është një nga atraksionet turistike më të vizituara nga turistët vendas e të huaj.